Si në filma, 4 shqiptari futen në shtëpi, italiani ndjek bashk me dy shokët për rrugës, ndodh kërdia. Një 33 vjeçar italian është përleshur me 4 shqiptar të cilët ishin futur në banes dhe po tentonin ta grabisnin. Ai ndodhi në një bar kur në kamerat e sigurisë pas se 4 persona po i futeshin në makazinën e shtëpisë së tij. Italiani u nis së bashku me dy miqtë e tij për t'u përballur me shqiptarët dhe rrugës njoftoi karabinierët, por mbërriti para tyre. Në shtëpinë e tij ishin dy persona brenda një makine dhe dy të tjerë brenda magazinës. Në momentin që kuptuan se janë zbuluar hajdutët brenda magazinës, nxituan drejt automjetit të tyre, kur teksa largoheshin plagosën njërin prej miqve të 33 vjeçarit, pronarit të shtëpisë, por pavarësisht kësaj, asnjëri prej italianëve nuk u dorëzua dhe nisën ndjekjen e shqiptarëve me një mjet të llojit Ford Fiesta. Dy makinat u përplasën me njëra tjetrën gjatë ndjekjes dhe tre hajdutët shqiptar arritën të largoheshin nga vendi ngjarjes, ndërsa një 43 vjeçar u arrestua. Mjeti Audi rezultoi se kishte qenë gjithashtu i vjedhur. Tashmë dëshmia e 43 vjeçarit pritet të zbardhë vendodhjen e anëtarëve të tjerë të grupit.